Përshëndetje thot, kam një shqetësim, e kemi gjyshen të sëmurë, dhe na kanë thënë që bëni kujdes se nëse vdes pa e parë njëri, jeni të detyruar të shembni shtëpiat nga themeli. Profetit shqiptare dhe fetvat e njerëzve pa ditur janë çuditshme. Edhe këtë që së mendoja kur se të da gjohet dhe njerë, e gjohet. Po mirë, ata njerëz që vdesin dhe jabin shpirt pa i para askush. Nëse do të esim me këtë mendim, me këtë opinion, merë mend se sa shpia dhe palatë duhet ishin shembë. Kjo nuk është e vërtet, s'ka lidhje fare, kështu që nëse qëllone aty kur jep shpirt, edhe është të mirë që ne të prezantojmë aty ku personi kuptohet që është në agoninë e vdekjes. Prej edukatës dhe etikës të të gjallit me të vdekurin është që t'i ri në kohë në momentin e agonisë, t'i ri aty. Edhe mundësisht njerëzit ndrohen. Jo se ka të bëjë kjo me shembje shpije, apo me fatkesi, se po se nejte ka për të nëtë kjo, apo ka për nëtë ajo, por është detyrimi gjallit dhe të vdekurit. Pse? Sepse është ai momenti që njëri ka nevojë për ta këshilluar, për ta kujtuar, për t'i kujtuar la ilaha illallah. Dikush mund të thotë pa i ka një kohë gjatë në agoni që e ka humbë vetdijen, s'ka lidhje, mund vinë një moment të reflektimi, mund vinë një moment kthjellimi. Për këtë arsye i dërguar Allah sallallahu alaihi wasallam ditën e saktë ka thënë: "Laqinu mautakum la ilaha illallah." Diktoju ani ose kujtoju ani njerëzve që janë në pragun e vdekjes për jush fjallën la ilaha illallah. Diktoju ani, përkujtoju ani njerëzve që janë në pragun e vdekjes për jush fjallën la ilaha illallah. Kështu që është detyrim dhe vajib i ynë ndaj personit të cilë është në agoninë e vdekjes të ja kujtojmë fjallën la ilaha illallah, të kujtojmë me mëshirën e Zotit, t'i hapim shpresat për tek mëshira ose t'i hapim ato shpresat për tek mëshira e Zotit. Pejgamberi sa ose më kur morin versa xhaxhaj i tij, është duke ndruar jetë dhe ishte në agonin e vdekjes, çfarë bëri? Vrapoi për tek xhaxhaj i tij dhe e ftoi në Islam për herë fundit. Kur morin versa djaloshit Çifut, ishte duke dhënë shpirt në agonin e vdekjes, vrapoi tek ai dhe e ftoi në Islam. Kështu që nuk duhet neglizhuar ky si rast, sepse është momenti që kemi dhe ne detyrimet ndaj njerëzve që janë gjallë përpara se të largohen nga jeta e kësaj bote, dhe një nga detyrimet dhe edukatës tonë me njerëzit që janë duke ikur nga kjo botë për botën tjetër është t'i kujtojmë dhe t'ua diktojmë fjalën la ilaha illallah në mënyrë që ta mbyllim jetën duke thënë la ilaha illallah, sepse nëse ne bëhemi sebeb që dikush në shtratin e vdekjes, në agoninë e vdekjes, pa i ardhur shpirtin fyt, thot la ilaha illallah, do të thonë se jemi bërë sebeb që ky njeri shpëtoi një herë për gjithmonë nga zjarri i xhenemit dhe të fitoi xhenetin një herë për gjithmonë. Kështu që janë raste që ai që din me bë tregti, ai që din me bë biznes nuk i humb kurrë. Sepse e din shumë mirë, sepse bëhet sebeb për shpëtuar një njeri nga zjarri i xhenemit. Bëhet sebeb që dikush të fitoi xhenetin. E nëse ti të bëhesh sebeb që dikush shpëtoi nga zjarri i xhenemit, ti mendon se Zoti ty ka përlon xhenën? Nëse ti bëhesh sebeb që njëri të fitoj xhenetin, ti mendon se ty Zoti ka përlon xhenën? Kështu që bëhu sebeb, dhe mos i humb këto raste, sepse rregulla thot el xezau min jinsil amel. Shpërblimi vjen si mas sojit të punës. Ndërsa kjo që është përmendur këtu në pyetje, se nëse njëri vdes pa e parë ose pa qenë dikush prezant, ose pa e parë njerëz të shtëpisë, a e shtëpi duhet shembet? Kjo nuk ka lidhje me fen e Zotit. Jo vetëm se s'ka lidhje me fen e Zotit, po s'ka lidhje as me logjik, as me arsye, as me gjë, nuk ka lidhje. Po kur njerëzit janë larg mësimeve të fesë, prodhojnë profeci idiote dhe prodhojnë profeci të pështira. Pra vetëm idiote, po edhe të pështira, që do thotë të shembet shtëpia me gjithë themele. Pra vetëm çatia për shembull, apo taraca, e me gjithë themele, komplet,